Sharibi i 10 lebrosme, Luka 17:11-19. Një dit, kur Jezusi po udhëtonte për në Jeruzalem, a i kaloi midis Samaris dhe Galiles dhe hyri në një fshat. Në atë kohë, 10 lebroz e pa Jezusi nga lartë dhe përditën me Zotë lartë. Mjeshtër, Jezus, ki më shirë për mua? Dhe Jezusi kur i pa, u tha atyre, shkoni e paraqituni te priftërinë. Dhe ndodhi që, ndërsa lebrozët po shkonin te priftërinë, u shëruan. Dhe një nga ata, si e pa, se u shërua, për lavdon të Perëndin me zë të lartë. Pastaj hyen mbrapa, i ra për byst, me fytyrë për dhe te këmbët e Jezusit, duke e falënderuar. Ai ishte Samaritan. Atëherë Jezusi u përgjigj dhe tha, a nuk u shëruan që të 10? Por ku janë 9 të tjerë? A nuk u gjetën asnjë që të kthehet për t'i dhënë lavdin Perëndis, përveç këtij të huaj? Dhe Jezusi i tha, qohu dhe shkom, besimi yt të shpëtojë.